do të interesohem. Lagendra, sa për proces verbal, zotë i Krasniqi, këto kolare e ka veshur dhe herë të tjerë në salë në gjyqit. A mund të adim arsye pse i është e që kolarja? Gjykatësi, ju thash që do interesohem, do t'ju them. Tani mund të cilëm dëshmitarin në salë. Good morning, witness. Mirëmëngjes, dëshmitar. Zoti Zrapi, është kënaqësi të shohim sërish. I want to remind you to dua t'ju rikujtoj edhe një herë të përgjigjeni qartë me fjalë të shkurtra. Nëse nuk e kuptoni pyetjen, kërkoni që të përsëritet apo që ta